Kë folur nga Havana, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, deklaroi se Bloku Evropian shpreson të mbështetet tek Kuba për promovimin e respektit për sovranitetin e Ukrainës. Shefi i diplomacisë evropiane theksoi se për Bashkimin Evropian është me rëndësi të sqaroj Kubës qendrimin e 27 vendeve anëtare, duke qenë se shteti i ishull mban edhe presidencën e grupimit G77. Rjedhimisht, Kuba lua një rol të rëndësishëm dhe ka përgjëjsi në arenë ndërkomtare, tha Borel. Që nga filimi i luftës, Kuba i ka shmangur prononcimet rreth pushtimit të Ukrajinës dhe ka aderuar në idenë se shtetet e bashkuara dhe NATO luajtë një rol të rëndësishëm që qoj në filimin e luftës dhe në zgjatje në saj. Kuba ndodhet në krizën më të madhe ekonomike në tre dekada, me inflacionin që do të kaloj kuotën 20% në 2023-ën,